Ne diskutojmë se çfarë ka ndodhur përgjatë kësaj jave, që ka qenë jo pak e ngarkuar me zhvillime politike, me Indrit Marakun, producent politikës në A2 CNN, ndajmë sot një bisedë. Mirë se vjen, Indrit. Përshëndetje. Beleri, Meta, Basha, opozita në protest, mbyllet interesante kjo javë. Megjithatë, për të ndalur pak tek protesta e opozitës e dyta brenda javës, sapo mbaroi, më informojnë edhe për sot, pra përsëri e njëta protestë, 1 orë 30 minuta që ndresh, çfarë profitojnë demokratët, sepse sot nisi punën, nuk konstitua komisioni i posaçëm antikorrupsion, një ditë më parë socialistët bojkotuan komisionin hetimor për konvencionet në shëndetësi, pra është ajo që ne kemi diskutuar vazhdimisht për gjatë javëve të fundit që duket si po kërkon të ketë zë, por të paktën në institucione ka të pamundur. Me protestë çfarë po siguron? Unë kam përshtypjen që opozita me protestën para bashkisë po mundohet të mbajë presionin lart sa i përket çështjes zotit Veliaj, të ardhmes së tij, jo vetëm politike, por edhe gjyqësore, por kam përshtypjen se më tepër se ajo gjyqësore, në këtë sens opozita është e fokusuar te ardhmja e tij politike. Zoti Veliaj nga shumë kush është cilësuar si trashëgimtar i Ramës në drejtimin e Partisë Socialiste. Ai ndodhet në mandatin e fundit në krye të Bashkisë Tiranës dhe më pas në momentin do të mbaroj ky mandat, mbetet pyetja çfarë do bëj Veliaj. Është një pyetje që e kemi pasur prej shumë vitesh në politikë, a do të marrë ai drejtimin e Partisë Socialiste, a është ai njeriu më pas që mund drejtoj vendin si kryeministër. Dhe në këtë sens opozita po mundohet me protestat e veta para bashkisë të mbajë presionin lart, duke goditur politikisht zotin Veliaj, duke fijuar me denoncime dhe duke mbajtur atë, le të themi, plagën e hapur, duke mos lejuar që politikisht e ardhmja e tij të ndreqet. Nëse do të shikojmë si një plag pas goditjeve që ka marrë me çështjet e ndryshme në senatorin e Tiranës dhe çështjet 5D. Pastaj se sa ja del është çështje tjetër. Ka 12 javë, skenari është i njëjti se ne e kemi përmendur, pra nuk po shohim asgjë të re. Nuk mendoj se po tentohet diçka e re, por thash po synimi është që thjesht të mbahet presioni lart dhe nëse politikisht apo nëse nga gjyqësori do të kemi një lëvizje ndaj zotit Veliaj, në momentin që dhe politikisht do të jetë presioni i lart, ndoshta shpresa është që për shembull zoti Rama do të detyrohet të marrë një vendim politik ndaj zotit Veliaj, për shembull duke larguar nga Bashkia e Tiranës apo duke, le të themi, hequr dorë nga trashëgimtari i tij politik brenda Partisë Socialiste. Kështu që në këtë sens nuk po punohet për të sotmen, besoj nga ana e opozitës, po punohet me një synim pak më afatgjatë që thash ka të bëjë me të ardhmen politike të Veliajt. Sigurisht mbetet edhe aspekti ligjor, por çfarë ka në dorë opozita, përveç faktit që të mbajë dhe presionin përmes denoncimeve, presionin ndaj SPAK-ut, ka në dorë të mbajë dhe lart dhe presionin politik referuar pjesës tjetër që është majoranca e zotit Rama. Nëse disa zëra kritike dhe brenda Partisë Demokratike, qoftë në grupimin e Bashës apo edhe brenda Berishës, se kanë rikthyer her pas here vëmendjen edhe tek Gazment Bardhi dhe një pjesë e deputetëve që e mbështesin se pse nuk shkon poshtë balkonit të zotit Berisha, ndërkohë që në protesta vazhdimisht e kemi parë në javët e fundit. Tani si duhet ta lexojmë, meqense gjithë këtë javë ne kemi diskutuar për vulën, për logon, Berisha e mori, dje e la këtë pjesë, por nisi të mendoj edhe për zgjedhjet, foli për prekjen e votës edhe një herë. Çfarë do të duhet të kemi parasysh në javët që do të vinë, se nga ana ligjore besoj është një çështje e kopësitur, do të shohim nëse do të ketë një vendimarrje sot edhe nga ana e zotit Basha, do të bëjë rekurs në gjykatën e lartë apo jo, por për jashtuar Bashën. Ata që janë tashmë me Berishën, çfarë do të bëjnë në mendimin tënd? Unë kam përshtypjen që ata që kishin me merak të madh ta shikonin zotin Bardhi poshtë balkonit të Salij Berishës e panë, por vajtja mars. Po, por vajtja një herë, dy herë, tre herë më shumë, apo dhe për ditë nëse do, çfarë të shton politikisht? Ne të gjithë e dim që në qendrime Gazment Bardhi nuk është 100% dakord me Salij Berishën, sidomos sa i përket drejtësisë, sidomos sa i përket SPAK-ut. Ai e ka distancuar veten në këtë sens në sulmet që Berisha i lëshon drejtësisë, në sulmin që i lëshon kreut të SPAK-ut. Në këtë sens Gazment Bardhi është treguar më kujdesshëm, është treguar më i tërhequr dhe ka bërë qartë që në këtë aspekt mendon ndryshe nga Berisha. Kështu që vajti apo nuk vajti poshtë balkonit të Salij Berishës, çfarë mendon Gazment Bardhi për arrestin e shtëpisë Salij Berishës, e ka shprehur publikisht, është qëndrim i qartë, nuk është dakord dhe nuk pajtohet, e quajnë pa drejt masën. Kështu që vajti apo nuk vajti poshtë balkonit të Berishës, ka përshtypjen që nuk na sjell një ndryshim të jashtëzakonshëm, më duket si më tepër një
lloj fetishizmi i një grupimeve të caktuara brenda Partisë Demokratike për ta parë apo jo një person poshtë balkonit të Berishës. Për sa kohë që Gazmend Bardhin e të gjithë dim është mes një grupi mjaft të ngushtë personash që të cilët konsultohen mes njëri tjetrit dhe konsultohen dhe mes Ali Berishën sa i përket vendimeve që do të merren në të ardhmen.